Ministri e Drejtësisë Etilda Gjonaj akuzoi ashpër Këshillin e Lartë të Drejtësisë që refuzoi të shkarkonte tre gjyqtarët Petraj Surin të Durrësit, Ergys Selmani i Fierit dhe Ken Dhima i Administrative së Vlorës. Pas këtij qëndrimi, Ministri e Drejtësisë konsideroi vendimin një pjesë të zezë të historisë së KLD-s. E djeshmja ishte një ditë e zezë për këtë Këshill. Këshilli i Lartë i Drejtësisë si një organ kolegjial ka dështuar në garantimin e llogaridhënies së gjyqtarëve dhe është kthyer në një strukturë mbrojtëse të interesave personal të gjyqtarëve në dëm të interesit publik. Ministria Gjonaj u shpreh më tej se vazhdimi i vettingut është një motiv edhe më i fortë për të spastruar sistemin nga të korruptuarit. Unë kam besim që me zbatimin pa kompromis të reformës në drejtësi, vendime si ato të djeshmet do të mbeten pjesë e historisë së padenjë të një sistemi, të cilit po i vjen fundi dhe nuk do të përsëriten më në të ardhmen. Petraj Curi është gjyqtari i Durrësit që sipas Ministrisë së Drejtësisë shkeli ligjin në procesin e ekstradimit për Alket Atin, i cili ishte dënuar me 20 vite burg në Itali, por që në shkallën e parë u lirua dhe më pas u arratis. Gjyqtari i Fierit Ergys Selmani, sipas ministrisë, vonoi zbardhjen e urdhrit të mbrojtjes për Liliana Rukon, e cila u vra më pas nga bashkëshorti i saj, ndërsa i Administrative së Vlorës kishte mbi 200 vendime të pasbardhura në kohë. Por pas deklaratës së ministres reagoi dhe presidenca. Sipas njoftimit të shpërndar për mediat, presidenti i Republikës Ilir Meta shpreh keqardhjen për mosmiratimin e propozimeve të Gjonajt, ndërsa që prej marrjes së detyrës ka mbështetur kërkesat e ministres për procedime disiplinore. Sipas presidentit, mbledhja e një dite më parë e cila liroi gjyqtarët nga akuzat me shumicë votash tregon nevojën ekstreme që ka vendi për ngritjen e organeve të reja të drejtësisë, pasi shkeljet ishin flagrante dhe nuk morën vendimin e duhur.